Pse o burrë je tu ra n'provokimet sajna? Pse? Me siguri nuk e din mënyrat qysh të provokon edhe kjo video tregon ty bash mënyrat se si gruja jote ose partnerja jote të provokon ty për me qitë ty prej takti, për me hup ti burrnin tane. Dëgjo edhe mëso. Numër 1. E tërhjekin vëmendjen ose ngrohtësinë pa arsye. Ata dojnë me shiku ose me testu sa i qëndrueshëm je ti edhe sa nget ti mas atyre. 2. Mendimet ose vendimet e tua nuk e respekton edhe nuk i pëlqen. Arsyeja që i bën këta është për me kqyr sa stabil je në qëndrimin tënd. 3. Të krahazon me tjerëve. Edhe këta nuk e don, nuk e bën që don debat, po e bën vetëm për me kqyr sa shumë vetëbesim ti ki në vetvete. 4. Krijojnë një kauzë të vogël emocionale. Edhe këta e bojnë veç me testu kornizën tane burrnore. 5. Largohen, zhduken edhe kthehen prap, papritmas. Këtu e kontrollojnë sa je ti i nvarun pi tyre. Edhe a kanë kontroll mbi te ose nuk kanë kontroll mbi te. Edhe mënyra e gjashtë qysh gruja të provokon është që ta provokon xhelozinë tane. A rrin qetë ose a reagon. Edhe nëse reagon, respekti bjen edhe loja ka mbaru. Tiriu.